tani nuk është rasti, po ju e bëni pyetjen, edhe se e bëjmë këtë pikë pyetje, themi mormosësh, gjenetike kjo puna e... Një pritë e kam vrarë, këtë kjo është në dokumentat e Kishës. Po ka vranë një... Nga Fisi Berisha, sidomos ky nga thuhet që është familja e Zotit Berisha nga Puka, e kanë misionarët e ndryshëm që vinin nga Vatikani, këto, nga propaganda fide, me persona konkret. Kjo, po them, unë kam deshur 3-4 raste të tjil, i gjykojnë gjithmonë negativisht, i banditës, i vrasës, gjithashtu. Kjo nuk ka në një gjë, po me që më trazove, nxjerrim dhe ne një lloj dufi se kemi vujt shumë, me thënë të drejtë, na ka marrë thash, na ka marrë neve 30 vjet të çmuar të jetës tonë dhe pasaj është të mërshme që dhe fëmijët tanë të jetojnë me obsesionin Berisha, si që kemi jetuar ne. A i ka pasur shanset, thash, i ka djegur që të gjitha dhe ka djegur Shqipërin 3-4 herë. Dhe bën thirje që ta djegë për sëri, se të do ngrë, regullit, kundër kuj do ngrësh? Kundër kuj do ngrësh? Kundër një shumice që në fundit të ka braktisur. Dhe qëfar do bësh? Qëfar do bësh të i njëri që të kanë futur izoluar si në ato spitalet e dikurshme të kolerës ose të murtajës apo jo në lazaretet e famshëm, të ka izoluar bota, nuk të se pranon kush. Qëfar Profesor, mendon që mbyllet dhe modeli Berisha me ihjen e Berishës se paktën Shiko, letë jemi të sinqertë, Amerikanët e bënë, Amerikanët po është bëjnë. Unë jam i sigur që po të kështë e mbra pa Amerikanët, prapë mund të adishtë të vëndin. Unë nuk e dizë dhe bënë Amerikanët. Ose më sakt po të ishte indiferenca Amerikane. Se në 92-shin ishte përkrahja Amerikane. Rajer Soni mbeti tribun më tribun. Shiko, Amerikanët. Në 2005-ën ishte indiferenca Amerikane që e latë vinte. Këtë rrasë si duket kanë vendosur të jenë aktiv dhe mos të lënë të riciklohet. Shiko, Amerikanët kanë bërë gabime më të mëdha, për cilat kanë bërë autokritikë fare. Sa po e bëri Biden? Po kanë bërë edhe për gjërat mëdha, po të theme Irakun, Afganistanin, të gjitha kanë pranuar që kanë bërë gabime. Një fuqie madhe një, të autizë një fuqive të mëdha. Unë në këtë rast ja dhe fajin, do të thosha, do është një pjesë e diasporës tonë në Shtetet e Bashkuara, e cila ka dhe dyshimet mi të, ka dhe dyshimet mi të, se nga kush financohet. Të jemi të sinqert, nuk është më diaspora e Konicës dhe Nolit, niveli kulturor. Nuk është pune nivelit kulturor, po, shiko, ne nuk dim se qëfarë në diaspor ka shqiptarë të shtresave të ndryshme, të preardhjeve të ndryshme, edhe të lidhjeve të ndryshme. Ata që kalonin nga Jugoslavia, da që rinin edhe 5 vjetë, edhe 15 vjetë, madje nga Katundi shkonin në Beograd, jetonin 15 vjetë, pasaj shpërndashin në për Europën, në Shtetet e Bashkuara. Unë dyshoj që kanë qenë ata që kanë, në i farënyre, kanë sugjeruar dhe kanë bështetur. Dhe Shtetet e Bashkuara, sigurisht, me aqë sa meren me Shqipërinë, që mos në gënjejmë mëndja që ne dim se qale kanë Shtetet e Bashkuara, sidomos në këtë periud, Shtetet e Bashkuara në kanë dhënë shansin edhe neve Shqiptarëve, vërtet, ti citon e Rajesh Sonin, që në vërtet në shgënjeu, si e leti, ishte unfair, kur i thonë, fare e pa sjellshme, fare e pa përshtatshme për një diplomatë, por që në 96-ën, Shtetet e Bashkuara e dhanë sinjalin, apo ja, e dhanë sinjalin që me piramidat, pa u bërë zgjedhjet. Pa tjetër. Dhe ajo ishte goditja me madhe që, sepse ishte përfshirë gjithë populli shqiptar, përfshirë dhe unë që flasë me to pak para që vura dhe që ju humba, edhe besoj, edhe ti ke qenë i vogël, në atë kohë, të gjithë u përfshinë, dhe ajo që një mesaj, do me thënë, kini mandjen,
Kini unë që është kjo që përbëni. Është fakt që në basë 2005-ës një vit Amerikanët s'komunikuan me të në basë fitorës, një vit e gjysëm. S'komunikuan në 97-ës do të. Në basë 97-ës për e po, edhe në basë 2005-ës, në basë fitorës o ti, pra ndaj thash, ka pasur një periudhë përkraje, indiferencë dhe refuzimi, si që është ashti. Ka pas, shiko, dhe nështë edhe ka shumë institucionet të cilat kanë edhe pasaj bëhet si sintonimi i politikave. Ata kanë, ka pasur e mbështetje dhe në 2005-ën, Banka Botërore për shëmu, në vitin 2004, nga që ishte shqetsuar për nivellet e korupcionit të kjeveri socialiste në atë kohë. Banka Botërore shquhet për ndërshmërinë. E tha troq që ne shpresojmë që Zoti Berisha, i cili do ketë marrë mend, do me thënë, nga dështimi i 97-ës, do ishte edhe koha kur u promovua shumë edhe kryeministri, kujtohet i Gjorgjis në atë kohë. Do të thënë si... Shakashvili. Insistoi shumë te personat, ke leadershipi. Kjo, leadershipit ishte... Në atë kohë ishte fjala e po. Edhe në këtë kuadër duket edhe Banka Botërore, po them, edhe ai u tolerua, u la, si të thuash, një shans i dytë për ta shoh. Edhe ai bëri atë që thotë fjala popullore, më lini të nuseroj për herë të dytë, pa diun se si e dredhë vallën. Ishte shumë negativ se ç'ishte në herën e parë, do thosha, dhe ka sjellur një situatë, jo vetëm në opozitë, po do thosha në përgjithësi, në trajektoren, sidomos në atë të integrimit të Shqipërisë, me nota jashtëzakonisht negative, për cilën janë dashur vite, e ndoshta do duhen edhe dekada të tëra për të shëruar gjitha plagët që ka lënë qeverisja e tij. Dhe unë i quaj fajtorë atë, jo vetëm për atë çka të bëj me Zotin Berisha, po themi dhe Partinë Demokratike, që unifikohet dhe identifikohet me të. Po problemi është që ai krijoi një klasë politike si mas shijes vetë, edhe opozita, në qovë se do bësh një analizë, më qarë të reja është siel, ka siel, po themi, qeverisja e majtë në Shqipëri. Është ecë në hapat e ti se mbështetet në të njëjtët edhe të projekte. Ku ke një kundërshtar të shtrëmbë. Pra, po anisim nga ekonomia, në të njëjtët projekte. Privatizim, që është përkthehet në vjedhje, se këshu janë privatizuar, ne dim. Po. Janë, ka shkuar dhe skrap, po themi uzina që ishin të çmuara dhe që mund të punonin edhe sot, mund të punonin. Rafineria Balë, do të ishin krim i madh. U shkua deri sa do privatizoheshin edhe hidrocentrale dhe filloi privatizimi hidrocentrale. Janë privatizuar 4 prej tyre. Dhe pastaj mbështetja në një shtres, ajo që quhet oligarkëve, të cilët një herë i merr njëri, pastaj i merr tjetri. Dhe me sa duket, është një marrëveshje e tillë që ne do qeverisim njërë ti njërë unë, po nuk në doli njërë ti dhe njërë unë, edhe kur mos ta marrë unë mas 4 vjetë që tëndë, unë do kem pjesën time në tenderat, në, ku diho, në favorizimet ekonomike që ne shojmë, e thonë, edhe sot, thuet, për shumë, në ka, sa, ko, ka 10-11 vjetë që Zoti Berisha nuk e puth më pushtetin dhe s'ka për ta puthur në njërë, me gjitha të, themi në aspektin ekonomik të biznesit, si që thuet, edhe si që... Një kull një shtë gjitha... I eqin punët për mbregulli, sepse me sa duket ka... Mati është interesant edhe disa prej konvencioneve që dha Berisha që ishin thjesht korruptive, kjo qeveri ka shtu nga një ose dy vjetë. Po, pra, tu është problemi dhe problemi fillon, prandaj them, unë e kam thënë dhe edhe zdo lodhen se kujtuari pa gjëbër 2008-ën, edhe më bjen shumë keq nga Zoti Rama se dëgjoj, pa çbër ato ndryshime kushtetuese që realisht sankcionuan darjen e pushtetit midis dy forcave politike, ose më qartë, më saktë, midis dy personave, pa çbër atë, nuk do ketë çlirim të procesit dinamikës demokratike kene. Ne do ngelemi gjithmonë, një kryetari, do zgjedh njerëzit e ti, Berisha do zgjedh flamurët edhe mondët, kujtion, dhe mondët, e kupton, këtë tjetëri do zgjedh ata
mos të kalojnë të tijet edhe ngelen vet të përjetëshëm, do më thëmë, do të mbretërojnë deri sa t'ju ke dhe në perëndia jetë. Po, profesor, perspektiva, që Berisha ka një cikl që do mbyllet në 2005-ën, kjo nuk do as lefës kalemë, pak të në këshu e mendoj. Mund të jetë në parlament, por politikisht është i vdekur, një humbje tjetër e shpartalon politikisht, dhe me sa duke mbathët drita sa i po shkohet.